Si zakonisht e përshëndes ardhin e kryetarit komunës Shpendameti dhe bashkëpunëtorëve të tij. Ju përshëndes juve të nderuar antarët kuvernit komunës, përfaqësues e OSB-s për shoft, forit, përfaqësues të mjeteve informimit dhe të gjithë juve të pranishëm. Ju keni marrë një ftesë për një mbledhje urgjente të sotit, e cila do të mbahet në ora 15. Tash ne po fillojmë mbledhjen. Para se ne filloje, i kisha lutë të regjisë këta na mundsojnë që edhe në mënyrë elektronike të shohim prezencën e anëtarëve të kuvernit. Në bazë numrimit i kemi në sallë 36, po me që kemi këtë aparaturë, atëherë do të qelos ata që të krijojnë kushtet që ne të konstatojmë prezencën e anëtarëve të kuvernit prezent. Vendosni kartelat, ju lutem. A i vendosë të kartelat gjithë? Ashtu pra, si kushtë që janë të nënshkruon, prezent janë 36 antarët kuvendit. Kështu që lirisht më konstatojmë se ekziston kvorumi për mbledhje. Në të nderuar antarët kuvendit, në rrenin e ditës e kini marë, është mbledhja shtirë nga kryetari i komunës së Prishtinës, çka unë mendoj këtu s'pari është bërë një anashkalim, është te i kalu kompetenca nga se me ligjin mbiveqeverisën lokale, njëri 23, duhet se kryesuesi i kuvernit komunës rreth dhe kryeston mbledhjet e kuvernit komunës. Është edhe uzimi administrativ për mbajtjen e mbledhjeve të kuvernit të komunës, ku flet për mbledhjet urgjente dhe në nenin 7 të kësaj rregullore thuhet: kryesuesi i kuvernit dhe kryetari i komunës kanë drejt të rrasin mbledhje urgjente të kuvernit komunës. Në 2, mbledhja urgjente e kuvernit komunës thirret në rast fatkeqësive natyrore dhe rrethonave tjera urgjente në komunë. Nga kjo del se fatkeqësi natyrore që qërzotit nuk kemi, po jemi mbledhur për 3 pika cilat i keni në rrenin e ditës. Do më thonë e këni caktimin e Komisionit për përzgjedhjen e kryetarëve të bashkive lokale, propozim vendimin për formimin e grupit punues për plotësimin dhe ndryshimin e rregullores së të bashkisë lokale. Mirë po, zyra juridike besoj që do të shkruajnë bazë fjalorit ligjor, se nuk është ajo rregullore bashkive lokale, po është rregullore për organizimin dhe bashkëpunimin e komunës me fshatrat, vendbanimet dhe ligjet dhe lagjet urbane të komunës Prishtinës. Kështu që gjithmonë në rend dite duhet futen termat ligjore ashtu siç është e përcaktuar në ligj. Prandaj, pika 2 duhet të ndryshohet, faktikisht plotësohet me atë për organizimin dhe bashkëpunimin e komunës me fshatra, vendbanime dhe lagjet urbane në komunën e Prishtinës. Po citoj prapë nënën 7 të pozimit administrativ për mbajtjen e mbledhjeve të kuvernit të Prishtinës. Mbledhja urgjente e kuvernit komunës thirret në rastet fatkeqësive natyrore dhe rrethonave tjera urgjente në komunë. Kjo mbledhje nuk i ka plotësuar kushtet që quhet të mbledhje urgjente. Se urgjente thirret pra në rast fatkeqësive, vërshimeve, termeteve. Pra është thirr në kundërshtim me ligjin. Dhe kryetari i komunës nuk ka pas të drejtë
me thirë mbledhje të kuvendit, po kryesuesi dhe kuvendit, kryesuesi kuvendit dhe kryetari, të bazuar në regulative në fuqi. Mirë po mbledhja është thirë, unë, por jam prezent, tu jeni dhe ju prezent, jemi orë, mi shqiptu këto tri pika. Para se të filloj me këto pika të rendit ditës, unë kërkoj miratimin e rendit ditës edhe i los shefat e grupave parlamentare, shkoj mirë me shefat e grupave parlamentare. Por nësa me. Faleminderit, kryesues, përshëndes kryetarin, nën kryetarin, drejtarët e drejtorive, kolegët e mi anëtarë të kuvendit. Po thirrëm tash në realisht që gjithmonë duhet thirrëm në ligj ftesa për mbledhje urgjente spari që në preambullën nalt nuk i përgjigjet fare as kërkesës për thirrje të mbledhjes urgjente, sepse është për thirrje të rregullta, dhe nën tjetër është atje 43-shi, jo po 44-shi, nuk është as njënja ati statutet 37, thëtë kvorumi lidhje s'ka, në thirje dhe më nështë banale, thirja se thirje nuk i përmbush asë një kriter ligjor, që përse thirët në diska që ka shdo të më thirë pare, që ka drejt kryetari, në thirëm lidhje urgjente, së bashku me kryesuesi. Fatë kryesuesi i kuvendit dhe kryetari thrasin mbledhje. Domthon dhe kryetari. Kryetari ka të drejtë të iniciojë procedurën për mbledhje urgjente s'ka dilem. Dhe një e treta kuvendit. Dhe për rastet urgjente nuk vlejnë apatët, është e vërtetë e vaja. Tash, po flasëm se po sha thot në rastet fatkesive elementare dhe rrethonave tjera urgjente se kjo pjesën tjetër. Tash kemi ardhë në rrethana urgjente, po kush është fajtor që jemi ardhë në rrethana urgjente, sepse këto pika janë muaj 4 që vi. Dhe unë në bised me drejtorin e administratës, në mbledhjen e fundit Komitetit për Politikë e Financa, i cili ka pas 5-6 pika, dhe në atë jemi dhe akordue që këto pika të janë në mbledhje, dhe nuk kemi pas asë një dilem, asë një në komitet, kurse me një herë pas kësaj, kryesuesi kuvendit i pa konsultuam, apo i konsultuam për i kryetarin e bjen një rendite për 20 pikave tjera. Në mëndë, dilema nuk ka pas në Komitet për Politikë e Financa, fatmirësisht ka qenë edhe nën kryetare atë. Dhe jemi dakorduar sakt me kërkesën që ka bërë qëndroni që këto pika për shkak të urgjentës dhe të një donacioni që vjen nga një organizat të hynë dhe të trajtojnë dhe s'kene pas asë një dilema. Dilemat jenë vendosë për pëlluë problemet që bjenë dëmonë. Urgjensën nuk e kemi bënë ne, se kemi pru në një pozicion urgjensën ne, se për shqiti që për e trajtojmë. Êshtë qashtje e ekzekutivit të cili ka pëlluë dhe ka bë blokadat të tila, të cilat në bjenë një ditë dytë, ashtë 15 prilli, ose tjetra që është e AKP-ja, sepse logaritët që tjetë derin në fund të muaj. Ne kemi trajtuar gjatë këtë punë, spari, kryesues, kërkoj që ftesa si e tillë të përmirësohet tash, sepse si të tillë do ta keni paligjshme, sigurisht, sepse jeni thirrë në nenet të cilat s'kan bojnë fare me thirrjen e një mbledhje urgjente. Plus, thirrja vetëm për onës kryetarit, nuk është e parapame me ligj, e ban kërkesën po së bashku me kryesues, kryesuesi dhe kryetari. Mën ftesa ka ardhë të përmirësohet dhe mos ndodhë në raste tjera, të vijë në formën e tillë. Do të një kryetar, kje zyre ligjore, kje njerëz juridës që dina punë, mos të na minë në një situatë ku vjen një dokument që si përmbush kriteret elementare të jetë një ftesë për anëtarë të kuvendit. Ne e kemi trajtuar gjatë edhe në grupin parlamentar dhe jo të themi për ekzekutivin që na ka prunë këtë situatë, po për mos të humbër një donacion, cili është një organizatë e cilja ka mbështet këtë kuvend, po them kuvendin në kontinuitet, me trajnime për pjesë të antarëve të rinjë, e kemi analizua dhe kemi vendosë që të marën pjesë dhe të fuatoj. Faleminderit. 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 Qëndra në urna.
nga levizja vetë vendosje që ndronë kastrati. Mirë. Atëre, pej shepa të grupe parlamentarve që kush donë, më të shkoj me rënë, me thonë, a donë dikush pej shepa të grupe parlamentare dhe mërë fjallën? A është dikush? Një lutëm, do më thonë, dikush tjetër, kryetara, po kryetari. Por në kryetari. Ndëruar kryesues, ndëruar antar të kuvendit komunal, komuna e Prishtinës i ka dy pjesë, ekzekutivin dhe kuvendin komunal. Ekzekutivi është përgjegjës për me përgatit materiale, ndërsa kuvendi është përgjegjës për mbajtjen e mbledhjeve. Në që se edhe ekzekutivi akuzohet për mos mbajtjet e mbledhjeve që 4 muaj më parë, po e marrë me datë funksion të organizimit të mbledhjeve tjuja dhe po sa me na fajsu neve pëse po dil ne prej salës, po është bënej pak sa absurd dhe gabim, si pas me. Nese dhe ju dëgjova. Sa me? Ju dëgjova, sa me? Të ndëgjomi. E dyta, mire the që 4 muaj vinë këto pika dhe tash kemi arë në një situatë ku rezikojmë humbjen e një donacioni nga Demosi për organizimin e zgjedhjeve në bashkësi lokale, të cilat unë mendoj se edhe ju pajtoni se janë çështje me rëndësi. E kemi thirrë kryesuesin, e kushti zyren e kuvendit, Xhiadinin, me thirrë kryesuesin, ta bëni çka duhet, ta lësh mua mos më përzinin këtë farë pune. Që është e kënë, tash unë nuk e di, unë e me iniciuve me thonë theret, po nuk ka pranu me thirrë, dhe në këtë rasim detyru me dërgu kështu, nuk është dëshire, ja, unë pajtojnë aplëtsish me juve, unë me ne që kryesuesi du të me thirrë, po edhe kryesuesi du me pas mirë kuptim që kur kryetari kërkon ndjede urgjente, sepse unë po mendoj që janë kriju rëfanat urgjente, ose du të me më thonë, nuk me ne që janë kriju, ose me thonë që bëjash leshme, po me thonë më sëmë përzini nuk këtë pun, me ne që nuk është në regullë, sepse jeni kryesues. Dhe në këtë rast, du me thonë, në prapë se prapë, për kundër këtë atyune, edhe që afa samia, për ftesë besej që zyra ligjore mundët me koordinu, që se është bo gabim që të përmirësohen ato gabime, mirë po edhe sëtë, prapë është vendimi ju, ja doni me i kalu këtë pika jo. Kaj që ako mujtë me bështë, me ju thonë edhe njëherë që para 15 prilit, do të me u kalu që se do me marë donacionin për Demosit. Kjo është që mundët me bo ekzekutivit, ta që i takon kuvanit edhe me vendosa, po do me majtë edhe në të njëtën kohë me vendosë se si procedojmë me këto pika. Falemderit. Falemderit, kryetar, ju dhatë arsytimin e juaj në vëzimin administrativ për mbajtjen e mbledhje nuk thëtë që kryesuesi dhe bashkëpunëtori profesional i kuvendit, po hëtë kryesuesi i kuvendit dhe kryetari i komunës, nga se kryetari i komunës dhe kuvendi një organ, kryetari i komunës është një organ. Unë që tu kam qenë në zyre, keni mujtë me kontaktu me mua, me lanë sa ora edhe cilën ditë. Unë së kam qeni njëftun, unë e kam shku në shpe, kërë më ka thirë Xhiadini. Funit, unë me Xhiadinin, ajo bashkëpunëtor profesional, kishë dit edhe ligje me paraposi, unë me bashkëpunëtor profesional më morë vesh për majtjen ose jo majtjen e mledhjeve. Unë e di që ju sinë institucionalista heq, edhe ju qështu e kuptoni, mirë porani dhe regullë është qështu. Unë ti më morë vesh në aso më atë, në cilën dit, e jo me Xhiadini në më morë vesh. Po e te i kalujnë këtë situatë, ju lutëm, rënin e ditës e kini, nëse ka dikush diçka, por në bëjmë pas të e flamuri. Kryesus e thërë në fund që për të i kalujnë, mështë që edhe mu më anolin më avetë, se nuk për në rëjtë shumë. Flamur, urna. Edhe e në thosh për të i kalujnë, edhe e të rizën. Falenderit, kryesus. Më thonë drejtën tash më pak më abit kryesus i kuvendit komunës, i cili paraqitit gjitha të vrejtje, që kanë të bëjnë me shkele ligjore, lidhur me mbajtën e kësa mbjede. Dhe i njëti, pra kryesuesi, po thotë, ka shkele ligjore, dhe ato janë evidente, se kryetari komunës nuk e ka konsultuar dhe së shtakuar me te, pra së shtakuar që s'po ku të konsultohet për mbajtën e mbledhjes, e jo për pika 3 ditës,
sepse si të tila, ta shtë qojtë ua kanë virë në këtë mledhje, ta shtë qojtë urgjente. Pra, kryesuesi, nëse i rarit këtë shkelje ligjore, duhet jetë vetaj i cili të propozoj që sot më një herë të ullet një kryetarin e komunës, të mjerët dhe vesh për një mledhje qofte dhe një sër duke i përmirësuar këto lëshime ligjore që i ka bërë administrata e urdhruar nga kryetari komunës. Unë nuk kam pa ende diku që shkruan kryetari i komunës thret mledhje urgjente ose të jashtëzakonshme. Kryesuesi i komunës në bashkëpunim me kryetarin e thret mledhjen qoftë të jashtëzakonshme qoftë urgjente. Ma dje në ligj për veçeverisë lokale, përcaktohet çka është jashtëzakonshme, dhe diku atje krejnë të fajnë të pasusit fundit dhe përmen mledhjen urgjente, cila pastaj regulohet me urgjin administrativ. Dhe, në sekretari komunës e ka thirë këtë mledhje, që të mos mbahet, mos i qoftë halal, sepse në këto pikë katërën i vides shumë frëndësishme. Dhe nëse, dikush ka arë këtu, për të kujtuar se LDK-ja dhe talëshojnë ledhin, prapë nëse qoftë halal. Por, unë personalisht, nuk mund të rrinë në këtë mledhin, me këtë ftesë, e cila është jashtë ligjore. Pra, personalisht, nuk mund unë vetë, nuk mund të rrinë në këtë mledhi. Më falemderit shumë. Falemderit të amor, përmdo këtë s'ka diskutime tjera, atëherë, pirjen do të përmirësojmë, da të përmirësojmë gjatë seancës, e përmirësojmë, edhe po mirëm i vesh, dhe gjokë, po mirëm i vesh, tash po mirëm i vesh me kryetarin, edhe une po propozoj, jemi këtu, edhe por jemi këtu, po vazhdojmë mledhin me këtu pika të rani ditës. Urnove shkurt lamur, po, ne po presim 10 minuta dhe ju ta regulloni ligjeresht, ta regulloni këtë ftesë, ju lutem, mos qëndrojnë administrat një ftesë e paligjshme, ju lutem. Ka të zërë, s'mi regulloni. E kisha lut, kjo është qashtje ekzekutivit, dhe të regullon. Dhe të regullon, s'ki zhjë është ligjore. Fjallën e ka në nënkrytari. Të ndëgjëme në nënkrytari. Të ndëruar i kryesuës e kuvendit, të ndëruar asamblejës të kuvendit komunal Prishtinës, nuk mendoj që kjo qasje e zotit qale e cili ta shdull, i bën ndër ideës të vazhdimit në bledhës të marjes e donacionit dhe zgjidhës e premierit në AKP. Pra, kryesuesi e tha që do të regulohet ftesa në mjështet të përpushje dhe këj komend kështu i ki kaq minuta, i ki kaq minuta, nuk mendoj që i bën ndër kryesuesit komendit komunal. Sepse kryesuesi komendit komunal, sa pa edhe rrugën për para dhe për besejt që edhe ju si Lidhje Demokratike e Kosovës, duhet të arruan në ndërën dhe një kështë pozicionin që një morë kryesuesin këtë rastë, po më dobe të datën në bashkullimi kryetarën, pa më skrirëm si situatër, pa në vojës u të kalu situatër. Shtë që kësha lutë për hitë një korekcije, të, si me thonë, zbatojmë këtë sugjerim të kryesuesit, dhe të jetin për para. Kësha, për mos me vazhdu, me zatë ma shumë kësha lutë, jo sigurisht gjyret ligjore, le të përmirësën. Në ndërku, tashë, përmirësën e bina ftesën. Por nagin. Për kundër gjitha përpjekjeve që bëri grupi parlamentar për e kalimin e këtyre paqartësive, dhe diskutimi kryetarit po i nxit, ose i nxiti reagimet çfarishte dhe i flamurit. Që dikush do të korektoj vetën këtë rast të shkrytari komunës dhe e atyre zërave që po dalin nga ona djathën e. Ne nuk kemi altu të shtyjemi për këtë pun, i kemi po shkeljet, e tyre jona është me alëthon, që të posë përsëritën hera tjera dhe kjellet metet hera e fundit,
që thirrat një mledhje pa kompetencë. Sepse grupi parlamentar LDK-sh nuk do të përfill më kësi mledhjesh. Faleminderit. Unë më pëlqen shumë vetë pak diskutimin e kryetarit, te të i kalojmë këtë situatë, pe bojmë përmirësimin e ftesës. Është çështja e donacionit, unë më thonë drejtën e për që ata këmë ardhë, se nuk isha ardhë, se e ledzoj ligjin, e di që është, po është çështja e donacionit, te të i kalojmë këtë situatë, nuk ka nevoj asë një grup tjetërit me gjuhë fjallë, asë me qeshë, na po e dim që jenë bodëllshime, e pranuëm, atëherë po ju lusëm që procedojmë rënjën e ditës, edhe e këtë i kalojmë këtë, e morim vendimin që ju dëshirani, edhe shkojmë shpi. Në ngritarë. Përës Kresus, përderuar i Zotin Vashëm, në mirësjeljen dhe në tentativën për me zgjedh problemin, replikimi kryon ma shumë tension. Pra, nëse kryesusi e merë një iniciativë me kryetaru, dhe një shefi një grupi parlamentar hesh në dorë nga fjallat ti në përpudhje ma frimë, shumë shefat grupeve parlamentarin hesh në dorë nga fjallat ti në përpudhje me frimën që e ndërtun kryesusi me kryetaru, nuk mendoj që kush zimet e ndihmojnë këtë frimë. Pra, tensionimin është tensionuan kryesusi dhe këtë kryetari bashkë me tre shefat grupeve parlamentare. Ta shumë nuk për e kam qartë se kjem nevoj 4 veta me diskutut një të nësen apo thjesht po kërkon një farë konfrontimit të përmës me e thërë para. Nëse o kjo është thjesht, Zoti Gosh është thjesht, se o letë mu përla o burë. Pra më skrija një kësi situata, tre shefat grupeve parlamentare haqë që ndonë në frimë të bashkëpunimit, 4 asambleista po flasin për të një të nësen. Faleminderit, ju lutëm i shterëm diskutimet për ndohë këtë rëstaj qashtje, u morëm vështë që të procedoj me rënjë një ditës. Në salë gjithset janë 36 antartë kuvendit, kemi kvorumin dhe mund punojmë. Atërë jemi 35, kërësurja kvorum kemë për punë. E kemi po kalojmë rënjë një ditës. Caktimi Komisionit për përzgjedhjen e kryetarëve të bashkive lokale, propozim vendimi për formimin e grupit punues, për plotësimin dhe ndryshimin e rregullores, për organizimin dhe bashkëpunimin e komunës me fshatra, vendbanime dhe lagjet urbane të komunës Prishtinës. Kështu do të jetë rendi i ditës. Nën tre është propozim vendimi për vazhdimin e afatit shtesë për lirimin e hapësirave për AKP-n. Unë e cas në votim rëndin e ditës. Kush është për miratimin e këtij rëndi ditës? Numërani. Po të një jetën kohë dhe ishtë një kartel e aty, se së është zërë. Sa jemi? Do me thonë gjithë pranishmit jemi. Kunder? Ska, abstenim nuk ka. Konstatoj se me 35 vota për, aprovohet rendi ditës. Kalojmë pra në pikën e parë të rendit të ditës, në që është saktimi Komisionit për përzgjedhjen e kryetarëve të bashkive lokale. Unë, para se të kisha folja, kisha dhonë fjallën drejtorit administratës, disa skjarime rrethë soj pikët të rendit ditës. Faleminderit kryesues për fjallën e dhënë, të nderuar asambleist, të nderuar drejtor, me insistimin tim o shtirë kjo mbledhje sodit, arsye të u përmendën parës, por nuk është vetëm çështja e donacionit, por është çështja
E dy që është edhe shumë të rëndësishme të formimit të komisionit për përzgjedhjen e kryetarëve të bashkive lokale si dhe të miratimit ose të formimit të komisionit për regulorën e re për rishqyrtimin dhe plotësimin e regulorës së re për bashkësi lokale. Kjo mbledhje urgjente, siç e cej kam insistimin tim, është thirrë një ngarë syt, është sepse donacioni nga projekti Demos në kuadër të Helvetasit mund të ridestinohet në rast se nuk aprovohet gjatë ditës sot në këto dy pika të rendit të ditës, të ridestinohet në komunat të tjera. Edhe këj ka qenë qëllimi im kryesor, pse kom insistu që të inicohet mjedhja emergjente e këti kuvendit komunal. Te pika e parë e rendit të ditës, te caktimi komisioni për përgjede një kryetorëve të pasive lokale, e kemi pa materialin, janë 6 antarë të komisionit, ku 5 prej aty janë të gjinisë mashkullore. Unë vetë nuk pajtona me këtë komision, sepse nuk respektohet barazia gjinore. Ju lutem që të ndryshon emërtimet e këtyre antarëve edhe të zëvendësohen me emrat ose me kandidatet nga gjinia femërore. Kaq për pikën e parë. Faleminderit drejtor, lidhur me atë që tha drejtori, do të kemi parasysh rregulloren për organizimin dhe bashkëpunimin e komunës me fshatrat dhe banimet në lagjet urbane të komunës së Prishtinës. Është neni 4 i kësaj rregullore që thot: Kuvendi i komunës emëron një komision për të udhëhequr dhe koordinuar punën në teren për zgjedhjen e këshillave, fshatrave, vendbanimeve dhe lagjeve urbane. Komisioni duhet të përfshi antarë të spektrit politik, etnik dhe gjinor, përfaqësuar në kuvendin e komunës dhe profesionist ligjor. Ne e kemi një propozim, do më thonë e kini ju, janë të caktuar 5 antarë, por nuk e kemi pas parasysh aspektin gjinor, po pesho që edhe ato etnik. Kështu që ky komision duhet të pësoj ndryshime. Do të pas parasysh dëmon spektrin politik, spektrin gjinor dhe etnik, si dhe profesional ligjor. Ka drejt. Kështu që na përshkojmë aspari përka e kene një propozim që e kemi morë nga komiteti për spektrit politik. Vez të keni parasysh edhe që gjinor, etnik edhe profesionist ligjor. Lëdëkë e ka andronja jo, shëfti gash. Jo. Vetë vendosja ka qëndroni. Për dy këja së është përcaktua për asni. Për në lirë e në kanë thonë, po... E kanë thonë, a më ishtim lirësht? Atëherë si mbas kësaj, Shefki Gashi qëndroni Muhameti. Politik, po tashtë kemi parasysh etnik. Po, urno, Ibrahim. Nëse... Po, të e pas parasysh rëndësin e këti procese, dhe me thonë në propozoj që këtë spektrin politik mështë jeti përfaqësuar vetëm me këto 3 subjekte politike që janë Asamblejë Komunale, po të jetë gjithë përfshirës. Dhe gjitha partit politike që janë këtu, le ta kenë kanë janë tarë në këtë komision, edhe realisht të përfshirët edhe spekte etnik, se e kemë edhe përfaqësuarin këtu me këtë punë. Nëse dikujt i pengon kjo, unë mendoj që është shumë e rëndësishme, për shkak se edhe përfaqësimi dhe pjesëmarrja e shtetarëve në teren duhet me dalë, duhet me qenë e përgjithshme pa dallim partia ose përpara i dhonë favore vetëm një partijës ose dikujt tjetër.
Po përfaqësimi unë të propozoj që me qenë gjitha partitë politike këtu në këtë komision. Dhe gjo, ato cilë në të tha Ibrahimi, ka një rezon pa tëre po bëhet një komision shumë i madhë, komisionet që janë 1.5 nuk më i punoj. Po këto regulohet të përfasimi që nërë me këta, në një komplet përfasimi. Qashtje, qashtje e kuvendit, na mujmë nuk është të thonën që kanë me qenë këtu ve 6, na mujmë dhe 7 e tjeci, në dhe 8, por në jënë, nuk e di cili është kufizimi ligjori për bërjes së komisionit, por nëse ka hapësirë zgjerimi, nuk do të ishte keqë, sepse bëhet fjallë edhe për proces zgjedhor që menaxhohet, në parim edhe për fshirja e grupeve tjera do të ishte pozitive. E dyta pajtona me Samin që në qenë se më edini është kundër çështje së përfaqësimit gjinor kështu tillë dhe na pajtomi plotësisht, le të bëjë edhe ai pak ndryshim sepse i ka propozuar tre moshkuj, le të propozoj një spaku një të emruar të gjinisë femrore dhe po që nevoja mbledhim me grupe dhe e diskutojmë se cili të bëj mëshimin. Jemi të dakord që të shojmë për edhe në këtë pikë. Por gjithsesi është komision me rëndësi, pra ndaj edhe jemi të përfaqësuar me shefin e grupit të asamblezve dhe me këtë drejtim edhe përfaqësimi grupeve tjera është i arsyshëm dhe do të apërkanim si levizjeve të vendosë. Është një propozim dhe më thonë që jenë për nga administrata këta nga administrata t'jenë femna, por na do të kemi parasysh dhe përfaqësimit në etnik gjithë se do të një antar jashtë shumicës. Vendë që adini kanë milion. Vend Zjadin Goshit nga administrata kështë shumë ujtë një femën me qenë. Falëndet, drejtër shumë. Në litë. Edhe kemi komunitet edhe po e lofë, kemi të tërë mundësi. Po na mu e qesëm vota po me 10-15 vitë, po në vëtë obim. E qesëm vota, nëse bashkë insiston, e qesëm vota, ma si vesë po insiston, unë e qesëm vota, mirë po... E, ju lutëm, në vend Zjadin Goshit është Lulieta Selimi, po dhe njën nga komuniteti etnik, Gjinaidi. Po femën me konë ma mirë, po s'ko femën, e duhet... Edhe Gjinaidi. Gjinaidi. Et Ustaibo. E fatin një dama. Kështu, po unë i ledzoj emna të për qësë votim që ta emna qëndrën. Po, po, qëndrën i ka fjallin. Po, kërë në po insistonu, po edhëm fjallin. Falemderit, të ndëruar mësafer, të ndëruar kolegë nga kuvendi, të ndëruar kabinet, të ndëruar kryetari, të ndëruar e kryesus. Kryesus vesh përgurë në paralajmru edhe në të lutë. Nuk je kryesus vetëm i grupit të LDK-s, je kryesus i të gjithë asamblezve të kuvendit komunal. Është qërë kjo, dhe më... Se cilin kërkes, lutë në lepë të apërfëndaj, se cilin kërkes që cili dhe këshiltari kuvendit komunal, e kërkën është një ta dërgësh me votim.
Po të lutem, na nuk je kryesues vetëm i grupit LDK-s, je kryesues i të gjithëve. Faleminderit. Dgjoj, ma ende po bëjmë debat, edhe në këta vet nuk më vendosi, po e qes në votim. Atëherë është çështja e juaj. Na mujmë të shkuë edhe po e qesëm. Ju lutëm, kemi mirë kuptim pak, unë për ata po thomi në rumë spektrin gjinor edhe përmboshëm me etnik, do me thonë këto e në propozime dhe të Komitetit për Politike e Financa, kështu që unë kisha propozue që këta amna që u dhanë këto, që kjo komision letë punoj, edhe kush është që Mohedin Ushi, Fadileci, Gjunaid Ustaibo, Luljeta Selimi, Shefkik Gashi, Qedron Kastati dhe Mohamed Selmoni të jenë të përfaqësuar në këtë komision. Me një lutëm me sensë mirë më thanë në kryetari, kemi këtë aparaturën, votojmë, kemi investuar shumë, me kartela. I futi kartelat... I hisnë edhe futi një kartelat prapë. Urno. Jo, tash në valë për me e bimë. Unë vështë tamë urno ki i fjallën, po fjallën rëzhia atje. Fjallën e koj Ibrahim Mehmeti. Je bja një fjallën, Ibrahim. Kryesues, propozimi nuk është i rastësishëm, nuk është i qëllimt, nuk është me interes personal. Që që unë pejluti kolegë të që mos të marrin këtë punë me ndati me interes personal, që unë i besoj sigur që nuk i dëmton ta ky proces, me si e në proces i zënum, edhe i përfaqësum për i krej spektit politik që është në Asamblejë Komunale. Sepse është një farë procesi zgjedhur, ku duhet të marrin pjesë edhe na, ku duhet të përfaqësohemi edhe na, edhe të takojmë edhe qytetarët edhe ne. Kjo nuk i bën dëm, unë nuk e di pse është kapë kjo punë me natit, ose le të kallëzojnë cila që në interesat edhe që po të rrisë në anën. Vezë të plasin që ka i pengojmë na, tjerë partit politike që jemi në Asamblejë Komunale, me marrë pjesë këtë komision. Kjo ke pra kundështarë të kësa ide që për e thamun. Ndërsa për juve si kryesues, jo duhet me respektu regulorën e punës kuvendit. Çdo kandidat asamblejës që e shtron një propozim të i obligu me unë vota, propozimit që janë konfirm standarde dhe ligjeve. Propozimi jam nuk i shke ligjet edhe të duhet me si votim. Nëse ki presion prej partijës tonë, je gabim të edhe partija jute. Kaq. Dëmone, mas i këtë e the, këto nuk thot në regulorë, dhe kuveni komunës e mërën një komision për të dheqër dhe koordinua punën në teren për zgjedhjen e këshillave të fshatrave dhe zmanimin dhe lagjeve urbane. Komisioni duhet të përfshi antarë të spektrit politik, nuk thot gjithë antarë të spektrit politik. Edhe atëherë komisioni që li zgjënohet, bëhet me 15 vjet, nuk mund punon. Por në kryetar. Por në kryetar në funksion. Qëre? Të ndëgjëm kryetarin. Ta grupi i asamblejsve të lidhjes demokratike të Kosovës po ju thotë që në qofse vendoset në votim kështu, do të alëshoj sadën me qëras pa mundësohet kvorumi. Me interesin tonë si ekzekutivës që mos të humbim donacionin. Unë e propozoj kryesu së të njidhëm me shefat e grupi me 10 minuta, ta diskutojmë. E po atëherë në regullë vazhdojni. Kimete, orë në kimete. Kimetja, kimetja. Orë në kimete, kimete. Falënderit, kryesues, vetëm në këtu pasha shkeljit barazis gjinore, që sa për e qajdorën e para edhe para birit edhe para të gjithë dhe kam qajdorën, unë pasha një shkelje dastike të gjinis. Pajtojnë anë e bimin, që ose është, duke me qenë gjithë përshirës.
edhe në propozim kandidat pse mos më votu. E dyta, unë nuk jam kundër ku asnjënit, për shembull Shefki Gashi, autorna, pse mos më qenë në një, panën, pse mos më qenë në një, ma si po dojnë barazi gjinore. Këto unë nuk po shoh barazi gjinore. Nuk do në një, dhe më thonë nuk po do në një. Por në të shohë, gjithë përshqis kemi e këtu atjer të bina propozon dhe fanën, a bini? Apo ma shkur ke propozon? Ju lut? Jo, ju kisha lut të keni kujdes në barazi gjinore, se shkelje drastike po ban krisis, nuk i ja fjallën as një fanës. Jo, Remzi Urno, që në rëndën. Jo, Remzi Pacioli, më shështë... Përshëndetje, kryesus, kryetar, staf, kryetarit dhe asamblest. Me kushtojnë a shumë rëndësi përshirës gjinore. Mirë po, para 4 viteve, kena posë femna në komision, edhe në 38 bërsi lokale që i kena zhjel, asë njëherë kur së në qenë prezent. Asë njëherë. Edhe numri i dhitun, edhe në atë ku ka qenë maj dhitun numri, mirë po asë njëherë, përveç 3 persona, herë 2, herë 3, asë njëherë, asë një numër marë madhi i komisionit nuk ka qenë në përbërsi lokale kër i kena zhjel. Nëse Fadum Jeci e ka lisën shumë mirë, kush po ka në zgjedhën edhe sa herë ka morë pjesë në to. Ky komision veç e koordinat. Po më ndaj edhe bini për jam, shumë rëndësi kësaj puna, mirë po, veç me bëmë një mëngë, e kam përvojën e tina në komisionin për rëmbin me rrugve, ka qenë antor në 45 seanca, o konë 2 seanca. Nuk e di pse. Falënderit veç edhe një skjarim, edhe tare, jë kjeri, jë, një skjarim të vogël. Vesh një sjarem, këj komision nuk e bës zgjedhjen e kryetarët bashkive lokale. Këj komision vesh e koordino punën. Kryetarët e bashkive lokale i zgjedh këshilli bashkis lokale. U fjallin me ka qëndroni. Qëndroni, urna. Qëndroni tani, vjen rada. Falënderit kryesues, unë çka po duam të fol është në lidhje me këtë që e thatë ju në fund, po duam të shpjegoj përvojën tim në vitin e kaluar. Ky komision nuk merr pagë, është angazhim vullnetar. Edhe çështja e dytë është komision i cili vetëm kujdeset për mbarvajtjen e procesit mos ka ndo një paregrësi gjatë votimit. Kështu që si pas me e nuk shindrën ideja e zëtëri Havitit në nivelin e përfacimit të subjektev, dhe e konsideroj që është mirë për derisa nuk kanë të drejtë vendimore këtë komision, për vetëm kujdeset për mbarvajtjen e procesit edhe në disë ko paregrësi, që një kësësht nuk i mojtë as kujtë drejta të jetën edhe në cincinë e vëzhguzve gjatë zgjerjeve në bashkësi lokale. Vetëm këtë do është të një qëllu përëndi. Falënderës, falënderës, Sëndron. Ibrahim? Po ka, unë realisht nuk përdu më morë për këtu në salë, po ka kolegë që nuk janë të qarcu mas politikisht. Edhe është problem me ditë kush cilës parti i pitakojnë. Edhe unë nuk përdu më marë tash me këtu që është, është e vërtej që në komisionin për emërtim të rrugëve që ashtu që kam shku vetëm dyherë, po unë jam të e prit me fudre në ditës dhe me kalëzu krej që kam dhullë proces të emërtimit të rrugëve që unë nuk jam pajtu me atë punë, është kryu shumë këtë, është kryu shumë ka bimë, nuk përdu më marë me atë punë, është një propozim për mesit në randitës, kur delë në randitës i të regoj edhe remzirë pësë kam shku për dhe gjithë tjerëve. Qështja tjetër, për me zgjidhë këtë problem këtu, unë e tash e kryoj një momentum, ku unë dalë prej salës, për mësë me nga mundësu me dalë grupi i LDK-së politadin krej qytetarë, pëse unë për dalë prej salës, pëse për kërkoj që mu përvacu politikisht në për zgjidhjen e bashkive lokale edhe antar tjerë që jam këtu me ka një antar. E kjo i pengon grupi parlamentar të LDK-së, që proces e rëndësishëm, unë nuk du me dëmtu këtë proces, unë e dalë dhe të vazhdojnë me takimin ashtu që ishin i morvesh. Pa i dhem grupi e më rënd tjerë, po veç unë e dalë qaj proteste që për mësë kuptim, apo për mësë dashamirësi, se kjo nuk i pengon asë një gjo
këti procesi, me urrit numre, nuk i pengon, nuk i bënd dam kërkujna. Ata që kanë pretendimi, mi manipulu qytetarët, që që kanë manipulu, ma asë një anjetë që kanë mujtë në bo. Asë një anjetë, kjo punë është e krymë. Une, bëjmë veçri edhe një minutë. Ju kisha lutë. Dëgjë, ju kisha lutë, të keni mirë kuptim, e dini pse jemi ardhë, e dini rëndësinë, mos na humb donacionin për çështje krejt formale. Çështje, mos kujto që ky komision më ne zgjedh dikën. Ky komision nuk e zgjedh bashkërkën hiç. Këshillat e bashkisë lokale zgjedhin kryetarin. Atëherë, ju kisha lutë, keni mirë kuptim, shkojmë çdo çështje propozuar. Këtë komision te kalojmë. Se atëherë nëse kështu me kushtime, një palë po datë, një po të hyjë, njëni anej, njëni prej, na jesëm pa e kryo punën. Nuk po shë që qojnë favor ma asë një diskutim tjetër. Unë fjallën të japi, po të regëm një muë që tash dilin vendem që kam farëzirje. Një të dalë, këta dalë, urna. Përshëndetje shumë kresus, përshëndetje për gjithë me që është një raport, ma erët nuk dashtë ama fjallën vëqë për një të kohës, një përsinqeresht bimi ka drejtë, nëse komisioni nuk ka limitet numërit, nuk ka kur fa problemi për me pasë cila parti për facusin e vetë. Me gjithë ata, unë të editë rëndësine fësa në vjetë dhe sëdë dhe të editë rëndësine ti donacioni, për shumë parësëshme edhe më marë me që është e gjenore se 100.000 shkelle që është e gjenore në qëtër konë, e kemi gjithë sëdë me zgjedhë barazin gjenore, për më dhe këtë shumë e parësëshme, edhe tjetra për u lësë shumë që me qitë në votim, në vëpse nuk jemi përfacume, dimi ka absolutisht drejtë, me gjithë ata dhe nisi grupë po pranojnë me votu pro këti grupi me partit e mdoja. Se na pod nuk ka, kur që nuk leviz për që është jetë bugjetore, është veç komision monitorus, që që absolut s'ka kur pa problemi. Më gjitha ata po jetësim tutje dhe më zgjasin për që është fundi ditës edhe e milodhë. Falim dhejë. Falim dhejët. Besoj që ju tërhesht gjithë për diskutimeve, atëherë e qesim në votim, do të votoj me kartela. Kush është, do mon i fut një kartelat, mos të harron kërkush, që në këtë komision të jetë, kryetarë komisioni Muhedin Nushi, Fadil Leci, Gjunajt Upstajibo, Luljeta Selimi, Shefi Gashi, Qendron Kastrati dhe Muhammed Selmani. Zotri Kresuse, vendos në edhe kartelin një ludum. Këtu është, ha. Hiqe dhe fut e prapë. Në regullë. Përgatitëm për votëm, votojmë tash. Po, jo. Shefke, po, yes. Në po thonë për po, jo për apsenim së. Faleminderit shumë, unë konstatoj se me 31 vot për, një kunder, një abstenim, merret vendimi për formimin e komisionit për udhëheqjen dhe koordinimin e punës së terren për zgjedhjen e këshillave, fshatrave, mbanimeve dhe lagjeve urbane. Ju faleminderit shumë. Kalojmë pikën e dytë të rendit të ditës. Vendim, propozim vendim për formimin e grupit punuas për plotësimin dhe ndryshimin e rregullores për bashkësi lokale është, po duhet të jetë për organizimin dhe bashkëpunimin e komunës me fshatrat dhe mbanime dhe lagjet urbane të komunës Prishtinës. Të njëjtat rregulla vlen ato të cilët i lexuam prej rregullores. Këto është një përbërje ma modhe e komisionit, është para po 11
antarë të jenë, edhe këto do të kemi kujdes të mëonë dhe spektrin politik, etnik, gjinor, po edhe ma shumë profesional. Se këtu kam të bëj me shkrimin, hartimin e regulor, propozim regulores. Kështu që unë po propozoj, dhe sigurisht edhe ju jeni të ati mendimi që kemi shumë rëndësi aspektit profesional. Fjallin e ka drejtori. Lidhur me këtë pikë të rendit e ditës, unë të ju informoj për numrin e antarëve të komisionit prej 11, sepse u shkërku që të jetë të përfshira të gjitha partit politike, do me thonë, çdo partit politike prezente në asamblejnë komunale të ketë përfasun së levet. Sepse kemi në pojme në regulore 3, së la dukshëm do të ndryshojnë nga regulore para prake vitit 2010. Për që të arsi, pra da ju kisha lutë që të respektonin këtë, kjo është edhe kërkesa demosit edhe helvetosit. Faleminderit. Mirë, faleminderit. Do të thotë ne, si mas asaj, do të shkojmë që këtë grupë punuës që është tha drejtori, po kemi shumë kujdes të në aspektin profesional, se ka të bëj me hartim regulores. Nuk është këtë politik, po dhe me hartim në regulores. Atëhere, unë po propozoj, s'kem nevoj, po të shkojmë prosimas partive, se cili grup parlamentar letë propozon në aspektin politik, do me thonë një, taj këtë tjiret, që qojmë ma shumë në aspektin profesional që mund ndimojnë në hartim në kësa regulore. Drejtori e dinë ma mirë, po pëmdo këtu kanë edhe asistencë të demosit, po, kanë shtetje prej impos të demosit, mirë po prej komunës të qojmë, dikon në aspektin profesional që mund të hartoj, mund të bëj regulore, propozim regulore. Por në shëftje? Fjallën e ka shëftje gashi. Kërkon fjallën. Falëmirit kryesus, shëndetje për gjithë planishmet, një demokratike, më mërmene që si parti serioze që kërkon gjithë herë zbatim ligjet, të regullave, të procedurave, jo mjërë ka qalë të mëshkutit të senet, përbëzëm një esin matë mirë të këtune regulloreve të komunës, që se përzit lokal, a gemë pësën lihun. Falëmirit. Po, me së është këtu, po në unë menova që po propozoj një dikën tjetër për politikës, rani është për politikës, tani të qëqojmë në regullë, për partive politike, e nëse shohëm na, ja, shërke, ju lutëm, mësë të qëptomi, për partive antarë, dhe tjetë antarë i kuvenit, dikush. Na përmorëm gjithë, pastaj të këqyrë më aspektin profesional. Shefke Gashi, lidhja demokratike, Shefke Gashi. E? Muhammed Nura. LDK Muhammed Nura. Vetëvendosja? Ju lutëm. Të ndëgjohëm i bre? Unë përdu me diskutua dhe me rekrytu që ka ndodhë në Komitetin për Politike Financa, jërë një pajtu që subjektët me i dërgu personat e tyre në këtë komision nëse grupu njës. Po edhe jemi dakordu gjithashtë që jo do mësë dëshmërështë të jemi pjesë e asamblesë. I takon subjektët të vendosë se a ka dikën tjetër, apo përdojnë dikën prej kuvendit. Kështu që shëpkio pa të drejt në ato që kemi diskutu ma heret. Po, ne si grup e propozojmë Ylli Hoxhën që tjetë pjesë e këti grupi. Ylli Hoxhën, mirë falenderit. Ani.
Agimi, a? Po së është këj valaj, fërë të dhe këj. A? Të dhe këj, lutëm, nga radhët e PDK-s. Nga radhët e PDK-s. Ja, nëse ju ka thënë dikush, e shtim, nëse jo, po e lëm. Po e lëm me kusht, ju lutëm, po e lëm me kusht që mas mledhjes i thrasëm, pajtohme me kënd të qojnë PDK-ja, e fusëm në. Për zbën ashtu e atë e lëm krejt, bro. Por në një. Kusë gjëna? Masë. Për dhe që përmë shumë, a dhe në mosë të do të një. Për dhe, kërë. A dhe, e kaluar me tira dhe merë me vesh me për dhe vjen mas për dukës? A, kërë. Ju lutëm, shëfke. Serios pak. Më qënë po ma shumë, a, kërë. A, kërë, ja? A, kërë. A, kërë. Nuk e lëshërë në tashtë. Rëgjia. Jo në kohë i brejnë e meti. Kryesus vetë njërë sa mi në bënë me i në aju. A i këtë ja? Po, në se bënë. Oke, falë bërë. Kryesus vetë ti. Na kemë përbëzim Rita Begullin. Rita? Rita. Edhe përbëzim gjinurë dhe në spikë. Shumë njërë. Po, sinqeresht, po të pashë. Vjen kush? Kush? Partia Drejtësis. Vesën për të. Me të nama si në barazit gjinore, ta shë zbetën e po propozu. Kime të zeca, falë ndjerit. Qovë se bënë edhe heq? Ja, ja. Levizja për bashkim. Dikan propozo, për vetëna? Për tashma zë kemi në betë ka njës, për kemi zi për vetë. A betore, a zë ju falim dherët. Partia Turke, vetën. Zërnaja, Ustajibo. Që në këndër? Partia Turke. Partia e Fort. Dhe Sërbska. Sërbska? Kush mundet për Sërbskën me propozuat i kënë? A sështu, a? Sështu fërën. Nenad Miladinovic, a? Kush të tështë? Partia e Fort. Partia Fort? Partia Fort Vezvisari, ashtë tu? Arifaj. S'kim bërë? E kërin fund të dhe Zjadin Goshi, shefi sektorit për punë të kuvendit. Ashtë propozimi imi, ju qështë ja u mërmenja juve si antarë të kuvendit. Që qojmë dikan edhe dikush nga zyra ligjore sigurisht. Drejtor. Ardian Ollurin. Antarkun është edhe i grupit punuese dhe Ardian Olluri. Gjithsejti kemi 12 edhe 1.
dhe të bëhet 13. Albulena, të ndëgjohë me fjallën e ka drejtore administratës. Po, vetëm të ndërlirëna me kërkesin e juj, për antarën e fundit të këti komisioni propozoj Albulena Andrecaj, ga OEQ IMPO, ga Shëqëria Civile. Albulena Andrecaj. E tash na... Albulena Andrecaj. Faleminderit. Grupi punues është me këtë përbërje. Agim Salihu, Yli Hoxha, Remzi Pacoli, Rita Begolli, Kimete Zeqa, Abetare Fazliu, Gjunaidu Staibo, Nenad Miladinovic, Visar Arifaj, Ziadin Gashi, Ardiano Luri dhe Albulena Nrecaj. Kush është për përgatitni për votim? Votojmë tash. Keni votuar të gjithë, po? Shqeqoni... Jo, do të me bojme? E atëherë, në regullë, 32 janë në ekran, Ibrahimi 1, 33. 33 janë për, kunder, s'ka, abstenim s'ka. Konstatoj se u formu grupi punues për plotësimin në ndryshimin e regulores, po thëmë për bashkësi lokale shkurtimisht, me përbëmjen të cilën e ndëgjuat. Ju faleminderit, kalojmë në pikën e tretë, e që është propozim vendimi për vazhdimin e afatit shtesë për lirimin e hapësira për AKP-n. Ju keni pas materialin edhe gjatë ndjerjeve të rregullta, edhe tash nëse dikush prej ekzekutivi e merr fjalën mirë, nëse jo, atëherë shkojmë me grupe parlamentarur kur në samit. Faleminderit kryesues. Është e vërtetë që këtë pikë trajnë ditës e kemi trajtuar në mbledhjen e fundit të Komitetit për Politike e Financa dhe shihet që vendimi ka ardhur në 3-4 muaj vonesë sepse ata janë pa kontratë nga 31 muaj. 31 janari janë pa kontratë. Në mënyrë retroaktiv po vendosim për më shtyrë deri në fund prindërve. Unë e paracita atët vetëm si ide, mundësim që mos të vazhdohet vetëm dherin pun të prillit nëse ekzekutive nuk ka ndërmarë asë një hapë në procedurat apo në planifikimin që ka ka të bëjë. Thjesht, nëse është aje 5.000 euro, sa fashtë qëraja më jora atje, është ma mirë më marë qëraja nga një institucion se më paguë njerëz me ruajtë. Dere sa dhe vim në këton. Unë po duhet ju të japë arqyëtimin pëse. Arqyëtimin është thjesht arqyëtim financiar dhe elementin me cilin ose përfiton komuna ose humbë. Në këtë rast, nëse ekzekutivis ka marrë asë një hapë, sepse dhjetë që nëse është ose me planifikimin e këti bugjetit këti viti, komuna duhet të iniciojë procedurën për ndërtim apo për çka e kanë planifikue, ose nëse dhe në partneritet publiko-privat, ato a kini të sigur që së mënë më rrini para një vitit, sëpse e në procedura, dhe tash, a do të
shkojmë t'ja ndërprejmë një kontratën në punë të prillit, dhe qojmë roja, komunat qojmë roja, atje sepse unë i pash, dy elemente shumë disfavorshme për këtë komunë në bugjetin e saj. Një, 1.025.000 euro shërbime kontraktuese, nga 180.000 sa kanë qenë planifikume, dhe ato shërbimet kontraktuese, sa është problemi ditë, që janë probleme dhe kontratave bive për të 233 sa punëtorve atje, dhe në anë tjetër e janë, unë komentuar që në ato shërbime kontraktuese janë edhe ruajtja objekteve. Jo, jo, janë edhe 250.000 euro atje pagesa që paguan kompanit për me ruajt objektet. Ato e në milion e gjysh. Me pra, me analizua, qka po votojmë? Nëse votojmë, janë dërprej kontratën prill. Dhe që ka komuna inicialisht me njëherë, filloj një procedurë që unë po e shoh me parametra që nuk është hapër, a do të shkojmë i marë komuna ato mjetë, apo do të shkojmë edhe do të mbetët objektit po paguë roje për objekt, pa inicu procedurë. Nëse shkon partneritet publiko-privat, unë e di atë punë, që aje punë do të më uini, që u e marë në kovend, marë një komision, një vlerësue, në vazhdo të utje, unë e shë që jini në zero, në start në zero, dhe me këtë vendim që ne vendosëm ata daljen, dhe komuna ka më pagu e roje për objekt, edhe një vetë, sigurisht, sepse proceduralisht nuk më nëshkoj për para, në vend që eventualisht të merën atë aja që ra dheri në një moment. Unë edhe atë vetë në Komitet për Politikë e Financa, thashtë letë gjinët një formulim, mos të jipët një apati sot, po letë thua që i vazhdohet 60 ma heret lejmërot edhe i këputët kontratën, cilën do kohë që të mërin që komuna i kryin procedurat, mas më me të u shpenzuhe. Kjo është ideja. Onë në tjetër unë e për kraj den që atje filloj komunat në dërthej diçka. Pse? Sëpse është një afsin e mirë që komuna mund të përfitoj. Se në parem e për kraj i den që atë duhet filloj në dërthej diçka, po për momentin shoh që jenë në fazën zero, ne i hjekëm ata në vend që më marë që ra paguim roj. Rruaj që të objektet, edhe shenit, unë e kom Bilem duket, më ka duket absurd dhe qysh është e i kalu e për 180.000 në milion e gjysë atje dhe kështë ka lejua më bëa ato pagesë. Jashtë do norme. Dhe të në kohën ku me nduë, po ashtu që ato jë në lërojët e objekteve dhe në pjesën tjetër i kjellë 250.000. Pra ndaj, me ndaj që duhet të jipët një arë që tem me i mirë për të fa. Falim nesë. Falim nesë, dikush? Cendroni e ka fjallën? Para si cëndrimin e grupit, është e vërtet, edhe na jemi dakordu në Komitet për Politike Financa në lidhje me propozimin e LDK-s, edhe këto e mbështesim. Do më thonë, ma konkretesht me sharu, nëse komuna është gati të dasht në shfrytëzu hapësinën, për vetëm është të dasht me prit largimin e tyne, atër në regull e konsiderojmë këtë afatin e fundit. Por nëse komuna alo nuk është gati në fillu me implementimin e cilit dhe projekt në shfrytëzimin e asaj hapësine, është mirë që të vazhdojt përsupozojmë për një vjetë përse dy, normalisht për mundësin që ja delegojmë të drejtën, drejtërisë administratës ose sekretarit komunës ku 30 apo 60 ditë përpara i njëftën ata në lidhje me shkputër tjene kontratës edhe largimin nga objekt. Faleminderit. Ndikush tjetër nëse jo. Jo, është mirë të sqarojmë prej ekzekutivit. Do me thonë, a është edhe ekzekutivi i pajtimit me shtykit afat, apo na përmorën vendimi me përfundu me 34-të. Që diskutimi i samis edhe qëndrimit është i arsyeshëm. Por në ili? Në debatin që kemi pas për shkëmbimin e pronave nëse kujtohet me këtë pronarët e parcelave përballë ndërtesës kuvendit, na është prezentu një koncept plan një qarshije shumë të bukur për këtë pjesën ku është AKP-ja. Dhe ajo është një projekt bukur mirë definuar në urbanizëm edhe duket shumë mirë edhe besoj që qytetin do ta kishte pasuru edhe në aspekt estetik, po edhe komunën do ta
ndihmonte edhe në aspekt financiar, konsideroj se zbatimi i atij projekti do të ishte shumë e mirë për qytetin, dhe nëse ajo është e mundur dhe nëse ai projekt fillon zbatohet, unë nuk do të kisha shpenzuar as pak kohë për ta sfiduar në asnjë shans atë projekt, sepse mendoj se është teje të rëndësishëm për qytetin, do të ta kishte rahatu, do të ta kishte zbukuruar një pjesë qytetit e cila duket jo mirë edhe është bukur afër qendrës. Prandaj në këtë debat mes zbatimit me njëhershëm të ati projekti dhe humbjeve që mund të kemi me qiramarje, do të isha për zbatimin e me njëhershëm, do nëse një mujë dy mund t'i humbë komuna shpenzimet që i men nga qiraja për Jakopës. Po, s'ka dilema ja që ai projekt është shumë projekt i mirë, po kur kur në drejtori administratës jo këto, na të gjithë po pajtohemi, po me të vërtet dhe me hjekë me mjetë thotë aty është e pa kuptim. Në mënyrë që vetëm po këti, zotin Sami, vetëm deshta për të sharu situatën aktuale që që kemi tash, për ka procedurat administrative ne kemi obligim ligjor që të parashtrojmë këtë lloj vendimi, sepse kuvendja duhet me aprobu vazhdimin. Pa tjetër, kuvendi komunali është pronari i objektit. Në bisedën me kryetarin e bordit, me dy zëvendës ministrë të Ministrisë së Administratës Publike, ky është dakordimi i jon i arritur për 3 muaj ditë me mundësi të vazhdimit edhe eventualisht për 1 muaj ditë, ma tutje derisa Ministri i Administratës Publike t'ju siguroj objektin e ri AKP-s. Kjo është marrëveshja jon. Cilin e kemi arritur me zëvendës ministrin Hajredini edhe me zëvendës ministrin tjetër në linkë që s'ja di. Bja në sekund të regjistrum, edhe me kryesusin e bordit dhe me antartë e bordit të AKP-s. Në mbledhje dhe me mu ka qenë prezente dhe Gjenc Bashotë. Kjo është, do me thonë, prandaj, unë e propozoj që ky vendim të aprovohet, sot, në rrasë do të ketë nevoj për shtyrje të afatit, si pas kërkesës e ministris, nuk është problem nëse i shtyrme, ndalim edhe me një kërkes tjetër. Po falëndirës, për sharimin drejtor, nuk e kisha zotë ma tjepër, Nuk e zgjasëm, besoj që dhe ju keni diskutime, unë e qesë në votim, kush është për me kartela. Kush është për miratimin e vendimit për lejimin e afatit shtesë të Agjencisë Kosovare për Vetëzimit për lirimin e hapësirave të cilat i janë dhënë me qira në bazë të kontratës numër kaq. Përgatitni për votim. Prezent jemi 33. Në ekran 30 jam parë, kundër së është asnjë, sa abstenon asnjë, një është kundër, dy abstenime. Dhe mund 30 për, një kundër, dy abstenime. Konstatoj se merët vendimi për lejimin e afatit shtesë Agjencisë Kosovare të Privatizimit deri me 30/4/2016. Para se, ju lutëm, nuk ka përfunduar mledhja, u luaj një qa, ta shë morën konfirmimin prej PDK-së se antarët të jetë në Komision për Bashkësitë Lokale, Liria Avdiu. A jemi për? Rebre të atje. Hajë. Liria Avdiu është në atë komision. Ju falem derit shumë.